Ka bo mrekulli. Ka bo mrekulli edhe menoj që Balloma është hero për mua në këtë rast, sepse ka sjell diçka që unë e kisha ndru si fmi i vogël, po flasim si fmi, e që aje ka bo një realitet kogje të madhë. Nuk e di, unë kam frikë shpesh herë për me folë dhe me thonë diçka për doktorin në fjallë, për shkak që kam frikë mos po thamë pak. Sepse unë jam shumë një njës një jetë dhe menoj që jam një njëje, besoj që po më shpërblet edhe tash, edhe sot, edhe njësër në shta. Kështu që, Balloma mbetet ndër ata persona që unë e thjesht nuk di edhe nuk gjej fjallë për mi thonë faleminderit. Po e gjenë që unë e du fartë. Dhe me thonë, lidhja mes me e Gris edhe doktorit është shumë e madhe tash, sa që është interesant që doktorit edhe në salë mu kanë që në fotolab jam të operu. Thjesht ka bo një mrekullitë, unë edhe që jam mirë njës edhe falenderuës që më ka dhonë vetë besim në është edhe më shumë. Shkoj gjithë shka më barë? Po, mirë, interesant dhe shko një eksperiencë e cila nuk është nuk i kisha provu me thonë drejten, i kisha provu edhe dy operime para kësaj, po nuk kanë qenë të sukseshme. Balloma, në fakt, më dha siguri edhe më tha që unë e kry këta. Kjo më gjam e kuptu që, okej, unë jëmë këto edhe po e bojmë më të miren. Kisha pak fri, me thonë drejtën, po s'ja këmë thonë asa ti, s'ja këmë thonë, 6 orë operim gresë. Ne e dim që, do më thonë, në operimit të tila ndodhë edhe mos më zgjupi asaj. Kisha pak fri, po... Thjesht isha i lumtur që po e realizaj edhe po preki diçka cilën thjesht këmë ndru si fmi i vogël edhe okej, hajtë se për e bojnë. Cilat ishin momentet e para, pas përfundimit të operimet, e mbon mend? Po, se në fakt e mbarova, e kryva krejtë edhe mu do si 5 minuta, po doktori kishë punu 6 orë me mu. Jo, vi që kërkova telefonin edhe thash ta kontaktoj doktorin se ta shot qka më ka bo. Am ka bo qa shto që zhonë këmë dash, kisha pak frikë, për një me kisha. I shkrujta, doktori kishë dalë edhe tha, ljab, gjithë shka është në regullë, okej, shumë mirë ka shku, thash doktor, tërgo ma din, a ka shku qysh onë e këmë në, po, thash shumë mirë. Ma ndihë erdhen ata stafit të vetë edhe thanë, rej qëtë se aje ka bo mrekulitet e. Halo, ti nuk e din se qa ka bo, po edhe na si staf jemi befasu se qa ka mujt me bo, përshak në dryrë jemë është kënë këgje e vështirë për më realizu, e që doktori Balloma është i vetëmi që ka mujt me realizu një operim të tillë.